pozitive, të paktën ke ty. Ti thotë më mirë tate që më ka gjetë mu me këtë, s'pas ka punë tjetër. No. Më ka ardhë dhe i pikë edhe me dalë budall, tu s'është se më intereson shumë. Hmm? Edhe me dalë budall para teje, ka ardhë i pikë që s'është se ma nin shumë. Por, por, Nuk je. me vetëdije. Se respektin për veten s'e humb ndonjëherë. Jo, të më puna. Kur s'e humb për gjëra të vogla. Jo, të më puna. E di që inati hajën. Unë jam sa i mirë dhe i keq. Me më pas mua afër, unë jam njeriu më i mirë në botë. Për ty. Me më bo mu i të keqe, i mashtrim, i gjë, unë bëhem si akull. Gjithë jemi kështu. Ja, se ka tipa e tipa. Ku ke Gimbon ti që dolim dy prajnë se e basi gjë. No, nuk, nuk. Dhe krahasimi. Nuk e shoh në atë mënyrë të keqe Gimbon unë. Kam respekt edhe për Gimbon edhe për Selinin. Qa të mundë që të Okej.